si të mbështesni një person me autizëm atipik. Edukoni veten duke mësuar më shumë rreth autizmit atipik dhe kjo mund të ndihmoj të kuptoni më mirë përvojat dhe nevojat. Komunikoni në mënyrë efektive duke përdorur një gjuhë të qartë dhe të thjesht, shmangni përdorimin e sarkazmës ose idiomave që mund të jenë konfuze. Jini të durueshëm sepse mund të ketë nevojë për më shumë kohë për të përpunuar informacionin ose për të marrë vendime. Përqëndroni në pikat e forta duke i nxitur të ndjekin aktivitete që u pëlqejnë dhe përgëzoni arritjet e tyre. Siguroni strukturë dhe rutinë që mund të ndihmojnë në uljen e ankthit dhe promovimin e pavarësisë. Kërkoni mbështetje profesionale për ta ndihmuar të zhvilloj aftësitë e reja dhe të përballoj çdo sfidë me të cilën mund të përballet. Mos harroni se çdo individ është unik, prandaj është e rëndësishme që të përshtatni qasjen tuaj bazuar në nevojat dhe preferencat e tyre specifike. Në përgjithësi, ndikimi i autizmit atipik në jetën dhe funksionimin e përditshëm do të varet nga simptomat dhe nevojat specifike të individit. Megjithatë, duke ofruar mbështetje dhe akomodime të përshtatshme, ata mund të mësojnë strategji për të menaxhuar sfidat e tyre dhe për të jetuar një jetë të kënaqshme.